Rovena, Elda, Lori dhe Fiori do të udhëtojnë shumë shpejt drejt Francës për të shkuar në kompanitë Preilocaj, pasi koreografi dhe balerini famshëm Angjelin Prejlocaj ka zgjedhur këto të katërta për 30 Masterclass pranë kompanisë së tij. Ato do të rikthehen më pas dhe do të tregojnë eksperiencën e tyre duke vënë në Dhjetor edhe një premierë. Rovena, e fillojmë së bashku, si u zgjodhen? Në fakt u bë para një viti, pikërisht në këtë kohë, u bë një workshop me një nga asistentet e Angjelinit. Ajo erdhi këtu dhe për rreth një javë ne punuam së bashku mbi 2 pjesë të ndryshme dhe në fund të këtij workshopi ajo përzgjodhi 4 vajza për pjesën që neve do ta finalizojmë kur të kthehemi. Elda, si është punosh pranë kompanisë Preilocaj? Si mendon se do shkojë për ty kjo eksperiencë? Jam shumë e lumtur që do bashkohem bashkë me vajzat tek teatri ku punon Preilocaj. Për teatrin është hera e tretë e bashkëpunimit, ndërkohë për mua është hera e dytë. Morëm si një sfidë me veten, për mos e humbur si eksperiencë, kështu që shpresoj që të jemi shumë të përgatitura, sa më të forta, sa më të denja për të nxjerrë në pa të gjithë punën tonë. Angjelin Prejlocaj drejton një ndër kompanitë më të rëndësishme dhe të suksesshme në Francë dhe Europë. Trajnimi do të përmbyllet me ngjitje në skenë të shfaqjes Annonciation ose shpallja, premierë botërore kjo që do të vihet në skenën shqiptare në Art Turbina në Dhjetor. Do të jetë sigurisht e vështirë, ne kemi punuar dhe herë tjetër, e dim se çfarë standardesh pune përdoren atje.